Rikthemi dhe njerë situatës së pandemisë në vend, për t'u përcjell të dhënat më të fundit shifrat nga Ministria e Shëndetësisë për sa i përket numrit të infektuarve, 795 raste të reja, por duhet thënë janë 17 humbje jete, që është edhe shifra më e lartë për sa i përket viktimave në 24 orë në këto 9 muaj pandemi në vendin tonë. 17 persona kanë humbur jetën në 24 orë të fundit, 795 raste të reja, 388 të shëruar, dhe në total janë kryer 2352 testime, janë të dhënat më të fundit nga Ministria e Shëndetësisë për sa i përket koronavirusit në vendin tonë. E flasim tani për pandemi në Republikën e Maqedonisë së Veriut, përposh shifrave të cilat edhe atje janë gjithnjë e në rritje dhe numri i lartë i viktimave, Maqedonia po përballet edhe me mungesën e shtretërve për të sëmurët. Sot, Ministri Shëndetësisë Venko Filip Çe tha se ka rritur një marveshje me tre spitale private për të ardhur në ndim të sëmurve me COVID-19 pas shpalljes së gjendjes së krizës. Disa nga spitalet private kundërshtuan vendimin e qeverisë për të kthyer pavionet e tyre për të infektuarit me COVID-19. Megjithatë, për më shumë për këtë marveshje të arritur, por edhe për situatën e pandemisë atje, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin e Euronews Albania në Shku, Ferikan Iliazi. Ferikan, të përshëndes. Pra, është arritur një marrëveshje me tre spitale private, por cila le themi janë, asë nëse ka një klauzol kjo marrëveshje, nëse ka disa kushte nga ana e spitaleve private? Në fakt, për shkak se në gjendje krize, qeveria e merr menaxhimin me spitalet private, janë dakorduar me tre prej spitaleve më të mëdha private të Maqedonisë së Veriut, të cilët duhet t'i lëshojnë një pjesë të kapacitetit të tyre që e kanë për pacientët të tyre, për ata të cilët Ministria e Shëndetësisë apo organe shtetërore do t'i dërgojnë nëse mbushen kapacitetet shtetërore. Njëri prej spitaleve tashmë ka treguar se do ta shfrytëzojë një hapësirë të vjetër që ka patur, dhe më thënë hapsira e më parshme e spitalit të ti, në të cilin do të vendosen plus 100 shtretër, ndërsa tek këto dy spitalet tjera duhet të tregojnë se me sa kapacitet për sa shtretër disponojnë dhe sa pacient mund t'i pranojnë si pasoj. Mirë po ndërko, po zgjerojnë edhe kapacitetet në për spitalet qytetërore dhe 20 ose 30 në thuaj se çdo klinik po vendosen dhe dita ditës kjo numër po ndryshon varësisht edhe prej numrit personave të cilët kanë nevoj për kurim në për spitale nga dita në dit, por edhe varësisht prej asaj se si po arrihet që të menagjohet puna me shtretërit, si po arrihet gjenden mjetet. Qendra për menaxhim me kriza është duke koordinuar institucionet për të parë se ku ka nevoj për të shtuar shtretër më shumë dhe për afërsisht se edhe për sa shtretër ka nevoj. Mirë po, me këtë ndime edhe nga spitalet private të paktën për 30 ditët e ardhshme, kur Maqedonia e Veriut është do jetë në gjendje krize, nëse më vonë nuk shpall parlamenti edhe ditë shtesë, atëherë duke që kapacitete për momentin do të ketë të mjaftueshme, por duhet pritet sigurisht që derisa ti përgatisin kapacitetet edhe spitalet private, por edhe të zgjerohen edhe ato kapacitete shtesë nëpër spitalet shtetërore. Mirpo një problematik që ndoshta mund paraqitet është profesionalizmi i kuadrit, për shkak se gjithçka kalon nëpërmjet spitalit apo klinikës për sëmundje infektive dhe ata përsëri do jenë të mbi ngarkuar me terapi ose me pranimin e pacientëve pasi që ata janë të vetmit kompetent për të trajtuar pacient me COVID-19 dhe do e mos që gjithçka të kalojë nëpërmjet tyre, pavarësisht se kanë ose s'kan kapacitete për t'i mbajtur aty në klinik, ata do jenë në koordinim me mjekët e spitaleve të tjera për t'i trajtuar pacientët. Sigurisht, sidomos ata të cilët janë në gjendje më të rëndë. Po, Ferikan, flasim pak për vaksina, si kurse është bërë editur dhe pak ditë më parë, Republika Maqedonisë së Veriut ka arritur të siguroj rreth 400.000 vaksina, që përkthehet në 800.000 doza. Është bërë tashmë një porosim, mirë po paralajmërimi është se gjatë fillimit të vitit arshëm pritet të arrijë nga janari ose muaj i shkurt dhe sipas vlerësimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, këto dozat para të cilat janë porositur, do mund të arrijnë të vaksinojnë vetëm afërsisht 20% të popullatës, mirë po ende nuk janë shpallur kriteret se si do bëhet, se kush do të jetë i pari që do të marrë vaksinën, nëse janë më të moshuarit ose ata me sëmundje kronike, ata që janë më të dobët ndaj virusit ose kategoritë të tjera. Pra,
duhet presim deri në janar ose në shkurt, në momentin që do të vinë vaksinat, besoj që do të shpallet edhe protokolli se si do të vijojë gjithë vaksinimi dhe nëse do porositen edhe doza të reja në të vaksinës. Mirë Perikant, falenderoj për informacionin që përcollet drejt për drejt në studion e lajmeve.